2 mjeketëria janë shtuar shërbimit spitalor në Bulqiz. Tashmë gratë e Bulqizës do të marrin në spitalin e tyre shërbimin obstetër ginekologjik, pas emërimit të mjekes obstetër ginekologe Blerina Zhuka dhe mjekes Jonida Klosi, e specializuar në mjekësi interne. Drejtori i spitalit të Bulqizës Hazi Ziella tha se me afrimin e këtyre 2 mjekeve, tashmë qytetarët femra do të kenë mundësinë që të marrin edhe këto 2 shërbime në spital, pa që nevoja të udhëtojnë drejt Peshkopisë apo Tiranës. Atëherë ka gati një muaj që stafit ton mjekësor në spitalin ton të Bulqizës janë shtuar edhe 2 mjeke specialiste, njëra me specializim në obstetrik ginekologji dhe tjetra me specializim në mjekësi interne. Kjo bën të mundur rritjen e cilësisë së shërbimeve në spitalin ton, duke qenë se stafi shtohet në numër. Atëherë s'fal përpjekjeve të qeverisë shqiptare, të Ministrisë të Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, këto 2 mjeke kanë ardhur pas përfundimit të specializimit nga Tirana, domethënë. Në spitalin e Bulqizës, shërbimi obstetër ginekologjik ka munguar prej vitesh. Jashtë kamerës mjekët thonë se mjetet e nevojshme janë shumë të amortizuara.